Tregtarët pohojnë se nivelet e larta të nitratit dhe hormoneve janë gjetur jo vetëm tek pjepri dhe shalqini, por njëkohësisht edhe në produkte të tjera. Ata thonë se kontrollet e specializuara mungojnë dhe se produkte që tregtojnë nuk kalojnë filtrat e duhur të sigurisë. Partia Demokratike ka publikuar disa materiale për të cilat thotë se provojnë që zgjedhjet në dhaunë e Des janë të pavlefshme. Sipas Elis Blu, dokumentet tregojnë se një anëtare e KZAZ-s ishte punonjëse e kandidatit socialist. Ka përfunduar dënimin e Hat Kulla, i njohur me emrin Generali. Ai ishte dënuar me 20 vite burg për vrasjen e shoferit ish zëvendës ministrit të arsimit Zeqo e Alit Shamata. Ngjarja ndodhur në Golend vitit 98. Të tjera të dhëna tregojnë se interneti i pakontrolluar po rrezikon që të njeh më shumë fëmijët. Qendrat për mbrojtjen e të drejtave të miturve thonë se përdorimi i rrjeteve sociale ka rritur edhe rastet e abuzimeve seksuale. Komisioni Evropian jep alarmin se në vendet e Ballkanit qarkullojnë rreth 6 milion armë, 4 milion prej të cilave janë të paregjistruara. Brukseli vlerëson se kontrolli dhe lufta kundër trafikimit të tyre në rajon ka dështuar. Ministri i Brendshëm italian Matteo Salvini është në qendër të kritikave pas publikimit të një përgjimi ku një përfaqësues i partisë së tij u kërkonte disa biznesmenëve rus 65 milion euro për fushatën elektorale të zgjedhjeve europiane. Përshëndetje, jemi mbrëma, mirë se vini në këtë edicion informativ. Këtu në Klan do të jemi së bashku për një përmbledhje të gjitha zhvillimeve kryesore të ditës sotme. Do të flasim për tregtarët e fruta perimeve, të cilët kanë pranuar se nivelet e larta të nitratit, njëkohësisht dhe të hormoneve, janë gjetur jo vetëm tek pjepri dhe tek shalqini, ashtu sikurse ka faktuar televizioni Klan gjatë ditëve që kemi lënë pas, njëkohësisht dhe zyra për mbrojtjen e konsumatorit, por njëkohësisht edhe tek produkte të tjera. Ata pranojnë se mungojnë analizat e specializuara. Qytetarët dhe tregtarët u kërkojnë autoriteteve të ndëshkojnë fermerët të cilët përdorin kimikate mbi normat e lejuara tek frutat dhe perimet. Shikoj fermeri, edhe thuaj, ku e ke marrë, çka ke bërë, qysh tek, edhe ai nuk e nxjerr, se po ndëshkove një herë ti atë, futi një gjop ti aty. Pas zbulimit të skandalit nga televizioni Klan dhe zyra për mbrojtjen e konsumatorit, se pjepri dhe shalqini ka nivele të larta të nitratit, tregtarët thonë se qytetarët janë friksuar dhe nuk po blejnë më si më parë. Ka rënë puna. Po ka rënë, si s'ka rënë puna. Edhe ata që nuk i kanë ndjekur denoncimet në media thonë se janë të friksuar pasi autoritetet nuk arrin t'i garantojnë që prodhimet që ata blejnë të vendit apo të importit i kalojnë më parë filtrat e kontrollit dhe të analizave laboratorike. Nuk i kam parë fare, po ja u kam frikën vetë. Unë kam njerëz në fshat, i di shumë mirë se qysh e tek. Mirë, se jemi të mëdhenj, po fëmijët e vegjën. Pastaj ka dhe faj dogana, s'bllokohet ti. Dyshimet janë se i gjithë zinxhiri i kontrollit nuk funksionon, që nga agronomët që duhet të certifikojnë protokollet e mbjelljes dhe rritjes së produktit, bashkë me kimikatet që duhet të përdoren dhe nivelin e tyre, e deri tek inspektorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, që duhet i analizojnë prodhimet bujësore përpara se të dalin në treg, ashtu siç veprojnë vendet e rajonit, që nuk lejojnë asnjë prodhim shqiptar të hyjë në tregjet e tyre, pa u bërë më parë analizat. Klientët tanë i kryejnë vetë analizat në secilin shtet përkatës që ne eksportojmë. Këto produkte analizohen andej, jo në vendin tonë. Vetë tregtarët pranojnë se janë në djeni të abuzimit që kryhet me kimikatet. Për këtë arsye disa prej tyre thonë se zgjedhin fermer të besuar. Ke fermerët që marrim ne, është i garantuar dhe jo ne e blem mallin me treg të lirë. Kontrollet thonë tregtarët mungojnë, vetëm para një jave kanë parë një agronom që nuk e din se çfarë përfaqëson, i cili ka gjetur prodhime të tjera me nivele të larta të nitratit apo me hormone, si karrota, kungulli apo patatja, por agronomi nuk ka mbajtur asnjë proces verbal. Para një jave ka qenë agronom me aparaturën e vet që ka matur, edhe sa për djeni, për ta bindur dhe popullin dhe klientin, më shumë hormon kanë nxjerr përqindje karrota dhe kungull se sa shalqimi edhe bostani, domatja shumë e saktë, sallaturi shumë i saktë, edhe kungulli i bardhë. Që klienti e përdor vetëm se për fëmijët, edhe është gjunafi më i madh. Karrota ka dalë me përqindje, patatja, kurse të tjerat kanë plera kimike shumë. Hormon nuk kanë. Një proces verbal në një gjë la? Jo. Do një shkres, aju la? Jo. E për shkak se kontrollet e duhura për të garantuar sigurinë ushqimore mungojnë, tregtarët thonë se edhe këtë proces e kryejnë vetë. Ata nuk ju bëni vetë kontroll. Vetë kontroll, shpërt, vetë kontroll. Nuk e fus fare se norm vetë unë do jetë në kosh, nuk e shërzot, shpërt, nuk ma merr konsumatori. Këto duhet eliminohen që tek prodhuesi, pastaj tek neve. Tregtarë dhe konsumatorë thonë se kjo është gjendja se ku ka përfunduar siguria ushqimore në Shqipëri, ku askush nuk është i sigurt se çfarë konsumon. Qeveria ka përgatitur disa ndryshime në kodin penal,
të cilat parashikojnë dënime të rënda me burg deri në 10 vite për ata që cënojnë sigurinë ushqimore. Por nëse hallkat kontrolluese nuk do të funksionojnë dhe autoritetet do të vazhdojnë të mos i kryejnë detyrimet që u ngarkon ligji, qytetarët do të mbeten në mëshirë të fatit. Të kontrollohen dhe po marrin qaf popullin. Dhe rritjen e sigurisë ushqimore e konsideron si një sfidë edhe kryeministri Edi Rama. Ai ka thënë shumë bizneseve se ata duhet marrin modelet që operojnë aktualisht në Bashkimin Evropian. Në distanca të largëta. Me këtë lloj investimi ne sigurojmë që konsumatorët shqiptar të kenë mundësinë të hanë produktin e pulës, pra mishit pulës, në standardet që ha konsumatori evropian. Sfida për të arritur standardet e Bashkimit Evropian në sigurinë ushqimore është një prej arsyeve që qeveria po mbështet iniciativat private në blegtori, bujqësi dhe agropërpunim. Kryeministri Edi Rama pa nga afër ambientet e një stabilimenti në Boboshtic, që shtoi 2 inkubatorë të rinj përmes financimit nga Fondi i Programit të Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, si dhe pritet të dyfishojë numrin e të punësuarve të përhershëm dhe të përkohshëm. Ky si regjiment është nga më të mirët në rajon. Qeveria shqiptare vjon mbështetjen e fermerëve nëpërmjet programit për zhvillim rural, duke krijuar baza dhe një bujqësie moderne që do të plotësojë jo vetëm nevojat e tregut vendas, por do të kontribuojë edhe në rritjen e eksporteve në tregjet rajonale dhe europiane. Më pas kryeministri Rama ishte në fshatin Lin ku vizitoi një nga bujtinat e ngritura kohët e fundit. Ai bëri thirrje të gjithë banorëve të aplikojnë për të fituar mbështetje financiare. Ajo që qeveria bën është që i vjen në mbështetje kësaj familje duke i dhënë para, grant, dhurat. Partia Demokratike ditën e sotme ka publikuar disa dokumente të cilat sipas saj faktojnë se zgjedhjet të cilat u zhvilluan në 30 qershor në Vaun e Dejes janë të pavlefshme. Partia Demokratike denoncoi një tjetër skandal që sipas saj provon manipulimin e votimeve në 30 qershor. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi akuzoi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se ka lejuar në Bashkinë e Vaut të Dejes zhvillimin e procesit me fletë votimi të falsifikuara, teksa publikoi një dokument të doganës së Anit të Hotit, ku sipas tij tregohet se fletët e votimit ndodheshin ende në pikën doganore, një orë pas ishin hapur qendrat e votimit. Ky është dokumenti zyrtar, i nxjerr nga sistemi i çdoganimit të madhrave në doganën e Hanit Hotit, ku siç rezulton në orën 7:58 minuta, makina që transportonte fletët e votimit ndollej ende në doganën e Hanit Hotit. Me çfarë fletësh votimi nisi procesi në orën 7 të mëngjesit. Demokratët thonë se paligjshmëria është thelluar edhe më tej me përbërjen e KZAZ-s. Zonja Lestin Ndoj ka qenë edhe vetë kandidate për Këshillin Bashkiak të Bashkisë së Vaut të Dejes. Selia Blu thot se për këtë skandal elektoral, prokuroria do duhet të kishte nisur hetimet dhe se shkelësit e ligjit duhet të vihen përpara drejtësisë. Dërsa në një tjetër komunikim me mediat, Partia Demokratike e ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se me sjelljet e tij klienteliste ka renditur Shqipërinë si një nga vendet të cilat kanë nivelin më të lartë korrupsioni në Ballkan. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për klimën e investimeve, sipas Partisë Demokratike, fakton kthimin e qeverisë në një gjobvënës për sipërmarrësit e huaj. Ish-deputetja Jorida Tabaku bëri përgjigjës kryeministrin për shkallën e lartë të korrupsionit dhe përkeqësimin e ekonomisë. Raporti vlerëson se shkaqet janë korrupsioni, presioni politik për kontraktorët, ndryshimi i shpeshtë dhe i pakonsultuar i ligjeve dhe kalimi i ligjeve klienteliste. Bizneset e huaja pohojnë se qeveria ndërhyn tek ato për t'i detyruar që të marrin nën kontraktor të caktuar që janë të lidhur me qeverinë. Për daljen nga kriza ekonomike, Tabaku tha se Partia Demokratike ka një program që synon punësimin dhe i vjen në mbështetje biznesit, ku sfida e parë për opozitën është lufta kundër monopoleve, oligarkisë dhe ulja e taksave. Akademia e Shkencave ka kundërshtuar vendimin e presidentit për mos dekretimin e Skënder Gjinushit në krye të këtij institucioni. Këshilli Ekzekutiv ka vendosur që të premten zhvillohet mbledhja e jashtëzakonshme e Asamblesë së Përgjithshme, ku do të rikërkohet riemërimi i kryetarit të zgjedhur Skënder Gjinushi. Vetë Gjinushi e cilësoi dekretin e presidentit nul, duke theksuar se nuk do t'jap dorëheqjen.
Ka përfunduar dënimin Nehat Kulla, i cili ndryshe njihet edhe me Nofkën Gjenerali, ajo dënua me 20 vite burg për vrasjen e shoferit të ish zëvendës ministrit të arsimit Halit Shamata, ngjarje e cila ka ndodhur në Golem në vitin 1998. Nehat Kulla, e njohur ndryshe me Nofkën Gjenerali, ka përfunduar dënimin në burg. Ai u dënua në vitin 2005 me 20 vite heqje lirie për vrasjen me paramendim të shoferit të ish zëvendës ministrit arsimit Halit Shamata. Krimi ndodhi në 28 korrik të vitit 1998 në zonën e Golemit. Halim Gjuzi ishte duke udhëtuar në drejtim të Durrësit me familjen. Nehat Kulla u arrestua pas 7 vitesh dhe u shpall fajtor nga gjykata për këtë vrasje. Nehat Kulla ka qenë një personazh i njohur për policinë e Tiranës në vitet 96-98. Në dhjetor të vitit 1996 u dënua me 11 vjet burg për vrasjen e Petrit Moriçenit dhe 2 vëllezërve Neziri në Tiranë. Gjykata e Apelit e zbuti dënimin ndaj Kullës në 2 vjet e gjysmë, duke rrëzuar akuzat për vrasje. Më pas në 2005 ai arrestohet sërish me akuzën e vrasjes së shoferit të ish ministrit të arsimit Shamata, ku u dënua me 20 vite burg, dënim të cilin e kreu në burgun e Fushkrujës. Policia e Shkodrës ka vënë pranga Olsi Boriçin, të cilin e kërkonte prej 2 vitesh për vjedhjen e një sasie prej 28 milion lekësh në një bank të nivelit të dytë. Pas 2 vitesh kërkimi ish bankieri që vodhi përmes mashtrimit 28 milion lekë nga kursimet e qytetarëve të Lezhës është vënë në pranga. Olsi Boriçi ishte në kërkim prej vitit 2017, kur gjykata e Apelit në Shkodër e dënoi me 10 vite burg, me vendim të formës së prerë. 41 vjeçari u kap në një banesë në lagjen Skënderbeg në Shkodër në një operacion të mbështetur edhe nga forcat RNA. Sipas policisë, Boriçi akuzohet se në bashkëpunim me një tjetër punonjës së bankës, falsifikonin firmat e klientëve dhe kryenin transaksione bankare pa dijenin e tyre. Shumat ata i kishin tërhequr në periudha të ndryshme për të mos ngjallur dyshime tek punonjësit e tjerë të bankës. Të gjitha veprimet e palishme bankare janë kryer gjatë muajit shtator të vitit 2009. Prokuroria i ka mbyllur hetimet për krimin e 2 fishtë, i cili tronditi qytetin e Vlorës janarin e kaluar, ku Hysni Hoxhallari dhe Kasëm Priasi vran e dogjën në Nebir. Hysni Hoxhallari dhe Kasëm Priasi të arrestuar për vrasjen makabër të Selkie dhe Olsi Hoxhallarit janarin e kaluar në Vlorë do të shkojnë për gjykim. Prokuroria ka përfunduar hetimet për 2 të pandeurit që kishin një lidhje jashtëmartësore me njëri tjetrin. Mbitar rëndon akuza e vrasjes për shkak të marrëdhënies familjare e kryer në bashkëpunim. Ata masakruan me sëpat Selkie dhe Olsi Hoxhallarin dhe për të fshehur gjurmët i vun flakën banesës në lagjen 24 maj të Vlorës. Gjatë marrjes në pyetje, 26 vjeçari Priasi mësohet se ka pranuar autorsinë e krimit dhe lidhjen jashtëmartësore me 32 vjeçaren Hoxhallari. Paratuesve e ka deklaruar se vrau në Nebir, pasi nuk takonte dot Hysnien. Fillimisht u mendua se vdekja e tyre kishte ardhur për shkaqe aksidentale, por policia dhe prokuroria ngritën dyshime pas vënies në përgjigjem të Hoxhallarit dhe të dashurit të saj. Janë publikuar të tjera të dhëna të cilat tregojnë se interneti i pakontrolluar po bëhet gjithnjë e më shumë i rrezikshëm për fëmijët është qendra e mbrojtjes së të drejtave të miturve, e cila ka bërë me dije se si pasojë e ekspozimit të fëmijëve, ata po rrezikohen gjithnjë më shumë nga ngacmimet seksuale. Interneti tashmë nuk është më një risi për fëmijët dhe të rinjt, rrjetet sociale po përdoren masivisht prej tyre, duke bërë që ata shpesh të bien prej ngacmimeve seksuale. Gjatë ditës mund të rri diku te 35 ose 40%. Shumicën e raste luaj kur si kam pritur në shtëpi. Vetëm Instagramin më lejon ta mbaj, privat se s'bën. Edhe nuk duhet të bëj miq njerëzit që nuk i njoh fare. Mama më thoshte dorim gjysmë ore në ditë, por kur ikim prindrit çajsha në internet. Kisha vetëm Snapchatin dhe TikTokun, po tani nuk më marrë jo me prindrit sepse më thonë vjen shumë njerëz të futen atje. Claudio Pulaha nga Qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve thotë se përdorimi masiv i internetit të pakontrolluar nga fëmijët ka bërë që të rriten edhe rastet e abuzimeve. Siguria në internet është në nivele mjaft të ulta. 47% e të rinjve janë kontaktuar të paktën një herë nga persona më të rritur dhe kanë dashur që të hyjnë në diskutime me konotacion seksual. 12% e fëmijëve në Shqipëri janë të dhunuar apo abuzuar seksualisht në familje, në shkollë dhe në çdo lloj fushë tjetër. Ky është një shqetësim edhe për prindrit, por kontrolli i prindërve nuk mjafton. Në fakt jo në internet më shumë ke kukullat, për të parë kukulla. Sigurisht që po. Këtë të voglën jo, më të rriturin e le gjysmore,
Një orë, po dhe ata me kontrol. Qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve ka propozuar një sër ndryshimesh në kodin penal që kanë të bëjnë me dhunën dhe abuzimin seksual, madje duke përfshirë edhe atë online. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Komisioni Europian ka dhënë alarmin se në vendet e Ballkanit janë duke qarkulluar 6 milion armë, nga të cilat 4 milion janë të paregjistruara. Sipas Brukselit, ky është një dështim në kontrollin e trafikimit të armëve. Në Ballkanin Perëndimor ka rreth 6 milion armë, nga të cilat 2/3 janë të paregjistruara. Kjo përbën një kërcënim të vazhdueshëm për kontinentin evropian. Ky është konstatimi i Komisionit Evropian në raportin e publikuar së fundi. Në dhjetor të vitit 2014, Bashkimi Evropian dhe vendet e Ballkanit Perëndimor miratuan një plan veprimi për armët e zjarrit për periudhën 2015-2019, por vlerësimi i Komisionit Evropian për këtë plan veprimi tregon se nuk është as pak i frytshëm. Në plan evidentohet se ende nuk ka grumbullim të harmonizuar të dhënave mbi sekuestrimin e armëve të zjarrit, që do të lejonte miratimin e një politike të bazuar në të dhëna faktike dhe një vlerësim të vërtetë dhe të besueshëm të tendencave të trafikut të armëve. Pikat lokale kontrolluese për armët e zjarrit në vendet e Ballkanit Perëndimor nuk janë themeluar ende ose s'janë operative. Përrjedhoi ka mungesë të gjetjeve sistematike të armëve të konfiskuara, mos integrim të gjetjeve në bazë të dhënave të e-arms, ka mungesë të krahasimeve ndërkufitare në rajon si dhe analizave sistematike balistikore ose të automatizuara. Në raport thuhet se kontrollet kufitare si në Ballkanin Perëndimor kanë rezultuar të paefektshme për të zbuluar trafikimin e armëve të zjarrit, kryesisht për shkak të mungesës së informacionit, të formimit dhe të pajisjeve të rojeve kufitare apo agjentëve doganor. Në konkluzion, Komisioni Evropian i bën thirrje vendeve të rajonit dhe shteteve anëtare të përkthejnë angazhimet politike në prioritete operacionale dhe rezultate. Agjencia franceze e lajmeve AFP shkruan se Franca është pro diskutimit të çështjes së shkëmbimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Publikimi i kësaj analize vjen vetëm 2 ditë përpara se presidenti francez të vizitojë Beogradin. Shkëmbimi i territoreve konsiderohet si një ndër çështjet më të nxehta teksa Kosova dhe Serbia, po përpiqen të rikthehen tryezës së dialogut për përmirësimin e marrëdhënieve, si kusht kryesor për antarësimin në Bashkimin Evropian. E teksa kancelaria gjermane Angela Merkel është shprehur kategorikisht kundër një mundësie të tillë. Franca duket se ka një qëndrim më të zbutur ndaj kësaj çështje, siç shkrua në një artikull të saj agjencia e lajmeve AFP. Mundësia për të tentuar zgjidhjen e konfliktit përmes shkëmbimit të territoreve mbetet pa përgjigje. Parisi është i hapur për këtë, ndryshe nga Berlini që i friksohet hapjes së kutisë së Pandorës për nacionalizmin. Shkrimi i AFP-s lidhet me vizitën e presidentit francez Emmanuel Macron në Beograd të hënën e 15 korrikut. Vizita ishte planifikuar për në dhjetor të vitit të kaluar, por u shty për shkak të trazirave që shkaktuan në Francë protestat e jelekverdhve. Pjesë e bisedimeve me presidentin serb Aleksandar Vučić pritet të jetë edhe çështja e Kosovës. Macron do të përpiqet të zhbllokojë dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Thaçi dhe Vučići ishin parashikuar të takoheshin në një samit në Paris me ndërmjetësimin e Macronit. Por takimi tyre u anullua për shkak të taksës që ka bllokuar importet serbe, të cilën qeveria Haradinaj refuzon ta heqë nëse Serbia nuk e njeh Kosovën si shtet. Presidenti i Republikës Ilir Meta është vlerësuar në Venecia me çmimin ndërkombëtar Luani i artë dhënë nga autoritetet vendore të rajonit të Venetos. Ky çmim ju dha kreut të shtetit në vlerësim të kontributeve të tij për promovimin e demokracisë dhe pluralizmit politik, forcimin e paqes dhe stabilitetit në Ballkan, nxitjen e bashkëtesës dhe harmonisë fetare, si dhe për forcimin e marrëdhënieve italo-shqiptare. Vetë Meta tha në fjalën e tij se ky vlerësim i dedikohet popullit shqiptar dhe demokracisë, falë së cilës ai u bë deputet, ministër, kryeministër, kryetar kuvendi dhe president i Republikës. Blerja e sistemit raketor rus, por njëkohësisht edhe kërkimet për naftë në ujërat e Qipros do të i kushtojnë sanksione Turqisë nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Blerja e sistemit raketor rus, por njëkohësisht edhe kërkimet për naftë në ujërat e Qipros do të i kushtojnë sanksione Turqisë nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian.
Turqia pritet të përballet me sanksione nga perëndimi si për blerjen e sistemit të mbrojtjes raketore ajrore ruse S-400, ashtu edhe për kërkimet e paligjshme për gaz në ujërat e Kipros. Edhe pse administrata Trump nuk ka reaguar ende për mbërritjen në Ankara të pjesëve të para përbërëse të sistemit S-400, në Kongres po shtohen zërat që kërkojnë sanksione ndaj Turqisë, mes tyre edhe demokrati Eliot Engel dhe republikani Michael McCall. Zgjedhja anës ruse dhe Vladimir Putinit para aleancës dhe bashkëpunimit më të ngushtë me Shtetet e Bashkuara nga një aleat i NATO-s është vështirë për të kuptuar. Turqia dhe Erdogani duhet të përballen me pasoja. Shtetet e Bashkuara pozicionohen kundër Turqisë edhe për një tjetër çështje, atë të kërkimeve që Ankaraja po bën në ujërat territoriale qipriote, të cilat konsiderohen në shkelje të konventave ndërkombëtare. Të njëjtën dhoma e përfaqësuesve në Kongres miratoi një amendament që heq embargon 25 vjeçare të armëve ndaj Kipros, çka sipas analistëve tregon mbështetjen e Washingtonit për këtë vend. Sanksionet pritet të miratojnë të hënën edhe ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian. Ndërsa në Itali duket se po shtohen telashet për ministrin e brendshëm Matteo Salvini pas hetimeve të tij për lidhje me rusët. Matteo Salvini është vënë në qendër të kritikave pas publikimit nga portali amerikan BuzzFeed të përgjimeve ku një ndihmës i tij Lega Nord dëgjoi teksa u kërkonte biznesmenëve rus para për fushatën zgjedhore europarlamentare. Mediat italiane shkruajnë se kreu i Lega Nord ishte në dieni të bisedave që Gianluca Savoini kishte bërë me biznesmenët rus në takimin e 17 tetorit 2018 në Hotel Metropol të Moskës. Mediat i kanë risjellë në kujtesë kreut të Lega Nordit këtë postim në Twitter të Savoinit që ban datën 17 korrik 2018. Savoini ka publikuar një foto ku shfaqet në një takim zyrtar me palën ruse në Moskë, ku është pjesë e delegacionit me zëvendës kryeministin Salvini. Në komentin e tij në Twitter, Savoini shkruan se ishte kënaqësi që kishte shoqëruar Salvinin në takimet në Ministrinë e Jashtme ruse. Gianluca Savoini, që drejton edhe një shoqat kulturore mes Lombardisë dhe Rusisë, dëgjohet në përgjimet e publikuara gjatë kësaj jave teksa i kërkon biznesmenëve rus 65 milionë euro financime për fushatën europarlamentare të Lega Nordit në këmbim të thellimit të bashkëpunimit financiar mes Italisë dhe Rusisë, duke nënkuptuar një marrëveshje tregtare që do të favorizonte kompanitë shtetërore të naftës ruse në vlerën e 1.5 milion eurove. Më shumë hapësira publike në plazhet e Shqipërisë, këtë ka kërkuar Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi. Turistët duhet të kenë hapësira publike në plazhet shqiptare. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi paralajmëroi të gjitha subjektet gjatë mbledhjes së task forces në Pogradec, që nuk do tolerohen në asnjë rast shkelje. Pasi turistët na vinë, numri është shtuar dhe ajo që ne nuk duhet na tolerojmë dhe ne nuk duhet të lëmë asnjë moment tolerim në këtë aspekt është rikthimi i plazheve publike tek qytetarët. Ministri Klosi kërkoi që të ketë kulla vrojtimi dhe roje plazhe të certifikuara për të pasur një turizëm sa më cilësor. Blendi Klosi i tërhoqi vëmendjen e operatorëve turistik, edhe për sa i përket zbatimit të standardeve mjedisore. Tirana ka një tjetër blok banimit të rehabilituar, ai ndodhet në njësinë numër 3. Kryetari i Bashkisë Tiranës, Erion Velia, ka deklaruar se kjo do të vijojë edhe në zonat e tjera të kryeqytetit. Përfundon rehabilitimi një tjetër bloku banimi në Tiranë. Bëhet fjalë për zonën që kufizohet nga rruga Endri Keko, Sadik Petrela dhe Lumi Lanës në njësinë 3. Gjithë meraku e njerëzve që jetonin në Tiranë, po nuk ndiheshin si në Tiranë. Ishin kthyer në një mini fshat që vetëm si lokacion ishte në Tiranë, po që të gjithë gjërat e tjera duke filluar nga urat e zeza që derdheshin lanë, deri tek mbushja e kovave për nevojat e ujit të pishëm, për ndriçim s'bëhet fjalë fare. Kryebashkiaku Veliaj nuk e fsheu kënaqësinë për këtë investim, pa lënë mënjan mesazhet politike. Kemi sot përpjekje me protesta, me sherrë, me grindje, me pengesa të një pjesë të politikës që mundohet na fokusojë ke problemet e tyre, dhe tek hallet që ata kanë. Ndërkohë që fokusi ynë duhet të jetë ke hallet që njerëzit kanë, tek problemet që njerëzit kanë, tek zgjidhjet që njerëzit kërkojnë. Velia nënvizoi se transformimi që ka pësuar ky lagje do të vijojë edhe në zonat të tjera të njësisë 3, ndërsa u shpreh se Bashkia e Tiranës do të shfrytëzojë periudhën e verës për të intensifikuar punimet në të gjitha projektet e saj. Kemi ardhur në fund, bashkë me pafshim.